Në pjesën perëndimore të Gadishudit Ballkanik ndodhet vendi maleor Shqipëria. Atje banon një popull trim dhe guximtar që ka mbajtur të pashuar ndër shekuj dashurinë për liri. Në pragun e shekullit të 15, ordhit turke filluan pushtimin e saj. Sultanit lart, e Tionit kastriotve, urdhërojmë majnë regull ushtrit tona. Qëtë ardhmen të mos të bajnë dam kastriotit, e të mos luftojnë pushtetin e fuqishëm turk, urdhërojmë që mit e Tionit kastriotve, të merën dhe të qohen për Shqipen në Adrianopol. Një grush kalor si shqiptar 300 veç, dhe të përcjellin fëmijët të sultani dhe t'jen ushtarë të ti. Firmani Mansor Shkullin e Muratit ton të dytë. Hymrin Allahu jarrit. E, Gjon Kastrioti, ja ku mri u pradita që të ndash me fëmijët. Si duket kë klyshqeni ka dhambe se thumba. Do t'jetë ushtar i shquar i sultanit. Shikobi. Kjo është toka e adheut tamë. Shodi marash, ka qenë dado i djergjit ti. Ti duhet jesh gjithmon për anë ti. Ti duhet jesh syni dhe veshja të dhëvë. Dhe në qovë se fmit e mi do të arrojnë tokën e të varëve, ti do të përgjigjesh para Zotit dhe para meje. A mi gjon marash, edhe i vdekun do të vita marrë këtë përgjigje. Kaluan 20 vjet. Adrianopoli, rezidenca e Sultan Muratit të dytë. Fetet tona në bregdetin shqiptar zhvillojnë një tregti të gjerë. Rrugët e saj kalojnë mes tokëve të kastriotëve. Doxha i madh i Venedikut më ka pyetur:
Ashtë e vërtet që ti do në t'i falisht Skënderbeut, të gjitha tokët që babaj jala, Gjon Kastriot. Sos vërën bënd, sos mingër javan kine bënd. Dhe brëm të është, nuk dhe të të bësh. Shqipëria do t'jetë një provincë turke, vetëm kaqë. Ti që kërkon të me thuashme? Ushtrit ungareze e poloneze të Vladislavit gatiten për luft kundër Turqis. Ne kemi informata se komanda do t'i besohet Janosh Hunjadit, vojvodi Transilvanis. A i është komandant, shumë i zotje i patrembur. Mizat daska me kapsu e luani! Patalon ka ko që qëndroni krenat e tyre. E zjarë të ta përblojnë botën barë pa mshirë Osman. Nuk banë zemrosh për para miqve, birim. Unë se dua miqësin e ka urve. Sa se një kesë. Gët! Unë nuk pyta që mendon ti. Ja në te për i riqit për zijesh në punë të i babaj tanë. Shko. Do të për gjau. Let na falë, miko jënë, gjak zëtësi në rinisë. Oni di, planet e ungarezve. Suket kom, kush i makpumi dervish, tërgo! Danush emrin ma thonë, nga dera fisnike e topijajve, dhe i veshën roba si lecka ka multuar në këm duke pasuar gjithë mi karavanet për me u taku bashkë. Krerë të venit hanë kokën e njeri tjatrit, ta dish popullit pret, nenat nuk qajnë për vit e tyre të vrarë nga turqit, ato të presin ty. Kovaqet nërmale farktojnë shpata, ata të presin ty e gjërgjë. Se shtë here parë që vinë të këti njërës nga Shqipëria, por ku pa u mushve sot marë popullit pret, pret sa me parë. Marash, mos zbalë baba boni, po në asjel atë. Unë dhe rest me kërcënojnë me luft. Atyre u prinë Janosh Hunjadi, konë sa është një komandant i mavë. Ti do të shpartalosh, e do t'jesh maj mavë. Ti do t'jesh palla parë e pranërisë. Parë e fmit kam prunë Skënderbej, unë të majta dhe të bera luftar. Ti i prinë nërbeteja jeni qërtemi. Ata në fillim ishin të pak naqëm, veç unë kishe besim. Ti birit i një prinë si jo nga Turqia, unë të lash emnin e Skënderit, për nërët Aleksandrit Macedonis. Ti mund bisedosh me mu, krejt për murën. Kalzo, dhe unë mund të japë tokat e babajt tanë. Sikur unë t'isha vezir i mallë që na një gjën ja mas këti ka fazit, do t'u bëhesha dinak. Por unë jam vetëm ushtar që nëroj mirësine sultanit. Allah sëmëradak, Allah sëmëradak.
i shkruun për mas arsit historinë e Osmanëve, dhe për shkruun të fitoret e mija. Por na, kur nuk kemi bizedu bashkë. Unë kam artë marrë veshtë. Si do të përfëllojnë beteja ime? Unë nuk jam profet, e as astrolog. Por, ti do të mundësh unë i adin. Unë njadi ashtë komandant i Zotit. Unë moshta mund të ahumë beteja. Atëherë një tjetër do të fitoj. E ti mendon, se as kush nuk mund t'i thynë Osmanet, pse kështu? Luftarët t'ja varin fare dituris, ti i pari që po vjen të bisedosh me mua, e mirë ta. Unë do t'ju spjegoj. Zhvillimi i gjithë historis bëhet kështu, tamam si një rreth, që nuk ka as fillë e as fund. Patëm rrethin e linjve dhe u coptua. Lindi perandoria e madhe romakve dhe u qduk. Sot unë përshkruaj historinë ngritjes Osmande. E nesër? Do të thotë duhet vetë mirante, se në cilën e anë mund tjetë pati sot. Pushot jam zot. Unë nuk shofë të plak arsyn. Arsyn e njarjeve njëriu ta njohë nuk mundet. A i nuk rënë për jetë. Njëriu len njëherë për vdes. Kështu dhe popull. Vinë popull dhe shkojnë e që duken o i lartë t'i Skënderbej. Ti në mëson që ti për ullë në fortës për të presin. Kështu, ashtë më letë kështu. Vecë se unë nuk të besoj ty. Nëse rënë dashunia për liri, atëherë populli nuk zhduket kur, ti plak njenë. Ma e pak shpatën, krye lartë. O, oh, e rënë, e ti e djallë, i një printi shkiptar, por ke në nështruar popujt për labdini për andorisë Osmanëve. Një dhe gojën të pja! Zëmërohesh, kurse e vërteta është e vërtet. S'mund të luftohet kundër fatit, o i larti Skënderbej. Shumë mirë, koha do të flasë, Laonikus. Koj, mamza. Pra dita që janë rova vite tana, erdhë më në fundë. Qka në me mje tjerë që? As kush duhet në nëgjojnë, Hamza? Tanush! Ti një lërshën, në ty kam besë. Në këte, ashtë për hunjadin, në nërveshtë. Gjithë mund do të gjejë një shok të Skënderbej. Pra qoja, gjalla vdekë. Tjerë duhet këthejnë në Shqipni e duhet presin. Përbesh të nushtë, shpejt do t'jelim vave në malet tona! Një nat, para betejës kundër hungarezve, Skënderbeu braktisi ushtrin turke. Turqit u thyen, Skënderbeu kthehet në atë dhe me ushtarët e ti.
që më shikon kështu, Palë. Ti e di, më pëlqen gjithmonë me të shiku. Ti më shikon dhe e gjithnjë heshtë. Më thuj të pak të njerë një fjallë. Ti e vajzë princi, e motre Skënderbeut dhe e livron tokën të mamë si një fshatare vërtet. Ti këtë ma ke thanë dhe njerë Palë. Unë gjithmonë të kam qujtë si një motër të vogël. Kur se të ashti? E qka të ashti? Të ashti kur s'gjohem, e ndje vetën të lumëtur. Pse? Unë e di, ti ngrihesh nga gjumi dhe shkon të lajsh në burim. Plokët e tua të laguna të shndrisin në rrezet e dillit. Po kur ti më si e luj me bucel, aj më duket maj mirë se vena. Ti ishe e vogël dhe unë të tërhishe për gëshetash. Kurse të ashti? Të ashti kam frikë bile dhe të tafrojnë. Po pse ndodhë kjo gjama, micë? Po ti pse ishtë ma thune i fjallë? Paul! Pas mi dhe du nga fisi gjogajve! Vran zlonta! Çka no? Dafin! Dafin! Çka no? Babën shikoje njërë. Qohu, djallo, qohu. Babën përqafo. Na 20 vjetë e pritëm bashkë me ty. Dafi. Qërri këtu më marash. Gjaku duhet marë që i ma zakonit. Të majnë prazit prapë gjokët. Oj, oj. Sot meri fisit në thret, o gjergjë. Malu pak, se unë nuk u ktheva në dhe për të qiku si shqiptari, o dërë gjak shqiptari. Gjak u lahet, me gjak sot. Leni vete me te, le prisni. Në, falja u gjakur në gjokëja. Kush që e ti? Ti nuk më duke shma si Gjergji. Ti e turk. Ti turk i e pa. Se nuk më janë shterë qitë mu të shkretës ku të kam dhamë me pi. Lërgohu, lërgohu. Jo, unë turk s'kam le o në në shtrejnë. I thisi dhe mu. Mu që ishë në djetën ke imësu të mos e harrojnë. Kur madhve, nani, një gjoj atëherë, t'jallin tanë. Ta dish, kur malëzor dhe vrasin shoshojnë, pësohen punë në shtarë të Shqipnisë. Kur gjithë princat janë grinje, pësohen punë në shtarë të Shqipnisë. Kujto Shqipnin dhe vezhjlit tonë, kujto nani lumëtonin tonë. Ta, pali gjokën. Thank you.
shkon, kështu da fin, ku shkon? Aja do t'bjer burat e pisit gjokajve. Le t'u jetë muroj, zemra nënës. E aj që ka për dërdhë t'u gjak, do t'jetë bashkë hasnim. Bohen sot të dy vlazen. Shkrujmë sot në shtri urat e shpendve dhe gjokajve. Gjeto gjokaj! Kalors! Po ti, orë të ketë orën djelash, a mund presish me shpat nga kali? Ullu! Porque frikse për më thënë dorën. Ullu! Jebi! Mirë djelësh, sa i dorët fort, një pal i duhet. Në, në reprimi.
Lorata së pëlqen? Njohjen. Unë vinë nga fushat. Si të qunë? Gjinë më thërasën. Kush ashtë princë jytë? Balshejt janë princë tonë. Kam qenë rëpë. Paske i? Po, jo. A donë ti, ti luftësh turqit? Duh. Shtu gjinë? Ti i përket o djallësh Shqipnis. Unë përgjigjen para princit. Pra o turisht të ashti, në prohuni! Me të vërtet kjo dit, do të metet njetë si dita, mo e shenjë. 20 vjetë kudo veç se qenjë, unë kam po, e kam me gju veç se firmje. Kurse sot, e njej veten nër njërës. Si sultanit Hasan Beu, duke mos ditur gjë për kryengritjen që kishte plasur, e priti Skënderbeun me nderime të mëdha. Ej, këtu! Araniti, lek Tukazini, Anushtopia, lek Zaharia. Këto njerës ty do të qesin bela, majnën. Do t'i majnën, Hasan. Falem në ersë shumë. Ta kesh prej meje.
pazni pe mine, e nërta yt atë, u bran nga sultani. Vetem dy kastriota kan metur sot në bot. Ti do të bëhesh birë për mu, se mi dhe s'ka njëri ma të shtrejt për mu, o Hamza. Ti po qanë. Mos qaj. Mu zemra më vajton, por zban të majmë zi. Gjergj! Të kërkon populli jashtë. Turqit do të vinë, dhe ata duhet në gjenë përgatitun. Liri nuk pjo pruna un, ate e gjeta ja këtu mër ju, mër zemra rënd të liria dhe, ma një pranel të vlazen, flamurin e Shqipni son, të rego një pratrim një tuj, ashtu si burat dikur motit, ma mirë të biesh luftin, se të metesh cjot. Pse ti ketë mbledhur ai princat me leshk, të tokët që keni? Kastriotet s'janë fisinjorët. Princat s'do t'i kinë shkuar kur në kruit, janë në nëvej. Dhe s'kanë tërbëu i zjuar. Kush është ky njeri? Teodor Mozaka. Princ i Beratit. Ai se çka një fëtyr që për Krishtin do të merte dy herë më lirë se Juda. Po ata ma tam, të duket si kur ja tani do të përleshen, eh? Janë princat nga fisi Balsheve dhe nga fisi Topijave. Ah, i njo. Këta princat parët e tyre i quajnë mbretër të Shqipëris. E vetë janë të gjveshu. Venediku i bleu bashkë me të gjitha, me tokë, me kështjela, me gjithë shka kishin. Jo, unë ka mendimin, se njerës si këta nuk mund në vlejnë. Shqip pra, o biri jim, ja, mu atje. Po aji është Lek Zaharia, sundusi i Danjës. Aji është i lidhur pra shumë me Venediku. Nesër ajde të lidhët me Skënderbeun. Ky njeri ka fëtyrën e një kavalierit vërtet. Edhe aji është nga fisi i Topijave. Si nërvesh bash dreqi këta Topijajt. Është i varfër, por saj nuk blet, është trime i zjuar. A tjetë tronë me të rilek duga gjini, është nga dheriu princ. Njërës të tjerojnë malës dhe si pagojnë harë sultanit. A te anë të lirë. I treti është princ Qerneovici, i malit të zi. A ta do përkrajnë të gjithë s'kanë drëmpeun. Janë kafsh ki nuk din fare vlerën e të hola. Barit, balushtarve më të mirë. O sultan një ati shejt. Kjo është Hamza Kastrioti. Ha? Hamzaj? A, na kam thënë. Mi kam treguar trimërit e tua. Është djali vlau të malë të Skënderbeut. Këti i takon tjetë trashëgimtari Kastriotve. Ti që ka dënë me thënë, ati shejt? O si e tjetër përvesa saj që unë, ta thashë.
Cerc Arianiti, që dyher ka ngritry ku në turqve, nga njimtari i gurveleshit, ashtë të jatë të nam. Le ta presim ma plakur si i gahie. Gjenjat, më kanë gënyër. Balsha i kërkon që ushtrive të pri një princ nga fisi tyre, topijajt nga fisi topijajvec. Muzak arri e bën hesap që të bito t'i sjell lufta, kurse të tjerve u kanë hyrë të dridhura në trup nga frika. Pse rini me gojnë byllur? Më thoni që unë gënyej, më thoni që nuk jeni grindur. Që nuk ju brenë svira për njëri tjetrin. Flisni, unë për ju pres. Më vjen turp. Shqipëria tërë flot gjaku dhe s'ka njëri t'i dalësot. U gjetë një trim që fili vetëm nisi luftën për liri. E cili për ju shi shkojnë ndim? Cili? Jepi urdhër të shalojnë kuajt, do të nisem. Më falë si po flasë odjes. Shumë bura janë mlautu njërë si që janë tem e u kanë baba turqve, njërë si se kanë kursy jetën edhe. Menon që ku veni të bëhet këtu në lesh, bashkë sepse s'kemi gjatë shetë nga Venediku. A i është këtë për mua i zduat bashkë sa bjallu. Se i cili do t'ja dhuroj gjitha të ardhuna qime, gjithë njerëzit e vetë, jetën e vetë, atëmës. U hiqë da gjerë, në u hiqë o gjerëqë. Të gjitha të ardhura të tokave të mija, janë tuaja gjerëqë. Gjithë njerëzit e mi që mund të marë armën dorë janë me ty o gjerëqë. Në prinjë o gjerëqë. Në prinjë, në prinjë. Unë jam plak, e po qushtar jam unë kur majkalit më thyen kryqe. Ka të reguar se ditë fitoj. Ky do të pri njerëzve të mi, vëlezërve të mi dhe farefisit tim. Në vitë kanë nërbeu! Shpata ime do tjetë gjithmonë besnike, gjerë! Falësorë të mi do tjetë ushtarë të duaj! Unë nuk vënosi letë, o gjerëqë, por kur vënosi e maj fjallën e vanën. Në pri! Gjerëqë! Qaj t'i gradi, ra! Turqit i asjesoj ushtria jënë! Rost Skanderbeu! Shtjevat, po zatuelsot nga barit. Sipnin, gjysat anë migu, kush doj qo, nuk e frikësën, dot! Në pranverën e vitit 1424, për herën e parë, ushtria e bashkuar shqiptare u përpoq me hordhit turke në fushën e Valikardit.
O dosh i mat, o senat i meruar, turqit e pathyshim u shpartalun prej nesh në fushën e valikardit, në nket flamur, në flamurin e kastriotit. Shqipria është lirë, por turqit do të vinë për sri, dhe po të mos ju pritën gjaksorve dur, ata mund t'i shtrinë drejt jush, manej. Si në zonë të jasë për para senatit, patër, senatit, patër, lejt. Unë, bajtë trekti. Dhe turqit, mua trekti në s'ma pengojnë. Unë nuk duhet të kemë keqë me ta, se kështu dashkan do princa shqiptar. Unë nuk dërgoj karvane, si që bënin deruar i senator. Unë jam vetëm filozof dhe poet. Por unë po ju pyës, që kërkojnë turqit në malet e Shqipëris? Për ta këto male, janë një urë për të hedhur në Europë. Unë sot gëzojmë të rogdorën për paqësuzve të të madhe dhe të dartit së këndërbe, i cidisht dëshkëm të Shqipëris largët e ka këthyre në kala kundar atyre që kërsnojnë edhe kulturën tonë. Ne aqmojmë talentin të amfilel, por njënjat e poetit nuk vlenë qështet e shtetit. Ne i kemi marrë vesht të rimrit e më vatë Skanderbeut. Ne të përnerojmë zotin pra përfitoret kundraturqvet. Patër nostër. Pater noster quis in cielo, sancte dicetur nomen tuum, adveniat regnam tuum, fiat voluntas tuum, sicut in cielo et in terra. Skanderbeu, până trecon mii, ne apoi dergoim do pel hur per ta. Munt muloim la curicine vet. Et ne nos inducas in tentationem, sed libera nos a malo. Amen. E shikom si flakrin të gurë të qmushim amit. Unë nuk do të martoj, ku ashtit birda tin, pali ku asht. Haroje, dashur mamit, haroje. Ti e derë kastriotës, por ti ke që nëmë për mua da fi. Si nëmë, thomë të arosh, moj mamitës. Nuk dua të arosh, nuk martojmë nga satanik muzakën, dhe nuk shkoj në beratë. Mamitë, ti me ndonë, se për mu që e më letë me falëfisin e gjokajve, ata ma vëranë pra djallit tim të vogëllë. Pali ku ashtë, pali! Pol. Urno, prince. Më ty s'flet princi, por vau. Për këte, në njëni tjetit se kemi thonë. Por unë e di se ju duheni me mamitë. Më beso, Pol. Nga zemrën dëshrej lëmë të njën tuj. Por së mund t'i baj princat që t'vijen shërbim Shqipnis. Dhe unë vetëm me anë martesash mund t'a forcej lidhjen. Për hirtë Shqipnis, lutem unë sot t'a bashkë të flinë. Me te gjera që njësora. Përse ti ke me një të ho. Që ke përse? Zoti
e ka bekuar lulëzimin e Republikës sonë. Tregëtia me Turqi është baza e këtij lulëzimi. Don të thot, edhe tregtin e ka bekuar Zoti. Por sultani Osman vet Murati mund edhe të zemrot me ne për shkak të miqësisë sonë me Skënderbeu në dozhejma. Dhe prandaj, si duam fitoret e famshme të Skënderbeut. Asaj, as lek Zakaria, dhe të qëtësuen për dirë sa mohen nërduar tona një atove qytete shqiptare. Lek Zakaria është futur pra në lidhjen e leshë. Zakaria është smurë. A i është sot fare mirë? E për qëdil nga kjo? Sot që ishim i e defrejmë, arktuimi në këte botë. Nërsa nesër prap nafrat me Zotin, ja? Rrugët e Perenis nesë mund t'i din. Dhe ti ke për t'blet tokt, e lek Zahari. Unë e pas kam dashtë qëmë. Shtu pra, ne duhet të përkrajmë dhe venit i. Qka duaj une bera, ajta shti poftes. Un poftes. Dejo ti prift, punetin tim të funit. Tok të danjes, do ti marrë lidhja e princave. Skënderbeu, do të kujdeset për tokët e mia. Oh, dëgjon ti. Dëgjo. Bullnetin tim të fundit, o prift. Mosë mono, se vullneti ju të të kyë. Tuni për te, shpirti ti shkoj pranë frolit për anis. Qytetin danjes dhe tokat që ka pas trashigim, jala amanet Benedikut. Qyteti Danjës bëhet i gjithë pasuni e Republikës. Bastashit vetëm qytetarëve të Venedikut u lejohet të kenë vneshtat e tyne në pronat e Republikës. Vneshtat e tujve prishen padollin. Konti i Shkodrës Alberto Giovanni me kamës i dojit Venedikut. Thank you.
Gelos, rëtër dhe minë tanë për Turqit! Shta janë matë qisë të Turqit! O, ti qenke? Gjim! Zoti malu, kënë që gjithë kështu? Unë me gjakë kam pagu këtë sotto, kur se këta... Do t'ja më shpirti ti mi sërot! Në lo, gjim! Urni Republikës! Urni Republikës! Kjo Republika jote ashtë lavire që rinë gjdo prehen! Kolit, gjim! Le ta marrë vesh Skanderbeu si silën këto. Ha krip të zes. Taman. Le ta marrë vesh Skanderbeu. Shkojmë. Lidhen krushqi me muzakaj. Let rincat e Shqipnis rincat të ta mënë si një familje e mëllë. Dyshekt mirë për nashtërën, por për të fjetur është zorë. Ka 4 vjetë që jashtë kriju lidhja jurë. Dhe ka 4 vjetë që po i thejmë Turqi. Niku i në prinsi i njohën u njadin aftën. Ne me në sumusit Ungarisë dhe të Polonisë me u lidhë gjithë zbashkut për të luftu. Dhe për ta shpartalum anëmikun ton tërp, aq, sa ta rroj se ku bjerë rruga për Shqipni. Rrëtë zilëzja jërë! Rrëtë! Ja, kështu do t'na gëllëti sëve ne. Dhe do t'na flakësi një ku boshe. Sotin që ishtë njejat, moj donik. Si ka hi e vajzë Saranidit të shikoj kështu burët? Unë jam atëherë i verë. Tërego, që kanë ti donika tjetëj? Malë dhe bilë, fushat e liruara, kodrat e mbuluara me pyjtë të gjelbruar. Dhe mu asë gjë? Asë gjë? Kurse mu mduket si kur ne për kodrat shihin anë miqë turqë. Dhe ma malët sulën jeni qërë. Nërmale tonat nalta me gjak shqiptarit s'përkate që dëgur, dhe u rejtja si lavë më mullon zemër. Po ti qëfar bërnë ku nuk me ndonë për luftë?
Pi verde shkruan ligje? Kështu? Apo rinë kryan tande i vetëm si ariu në strofullën e vetë? A? Përse më shikon kështu? Si kur do në të më përpish? Unë nuk jam turke dhe së kam frikë. Mosu zemro. Mosu zemro. Unë jam vajzë dhe dhe më të fjallë që parë mërzinësh. Ti, po të duash në të bunë. Për ty këndoj me këngë. Dhe unë kisha kaj dëshirë të të shikoja. Kur se ti për arjun strofu? Jo. Ti i ka që matë. Ti i ka që fortë të në një shkëmë. Dhe ka që qëdiqë. Pritë. Na, mbaj. E din do një, ti ja kalon një ushtrije me tërës. Jufta, për e shkatërën! Shpejt do të kemi më asë njës për të lavru u tukën! Po, po, shumë e të rejtë! Robi shkon një ushtrije në Skanderbeut, dhe unë nuk kam fuqi ta këthej për sëri! Shpejti, robet tona asë do të dalon nga robet e kshatarve të pjeshtë! Po shërë dhe në finë! Super këtë grave të përzien bisedat e burrave. E po, ku të flasin gratë ma mirë të ndashtë? A mej, kush është ty kastriot që më duhet të nënshtohen? As kush nuk do të nënshtohet o të bi? Me leto mi që mos e vend zotin atë gjon. Unë di gjosh! U zotin! Dhe maj më mirë se tani e kruhe muzakë! Ta man drejtën! Dhe ti të odër, kish turp! Je një muzakë dhe kërkon mështetje të kastriotet! Për këtë ty me mesaj që s'ka që ta e një pastarket! Qëmë të fjallë? Qëmë të fjallë? Shtëristi kështu si gjelatetit të fryrë! Cili fisë është këtu me i vjetër sarjanitasit? Por une munda krenarin time dhe adha shpatën Skanderbeut! Dhe a ju po e mbulon me lati Shqipëri! Dhe ju të gjithi pa të dëmë besën Skanderbeut dhe lidhje sonë në leshë! Dhe unë ju besoma. Fitore, fitore! Qarë kemi fitu në nga këto fitore? Ne nga duhet jo lidhje me Ungari, për marveshti me Turkull. Po bia pa të drejt. Po bia në Skanderbeu. Vazhdoni, ju më rakipi, lofi, gatue në aturqi. Një rast i mirë shumë që qëtoni të ardhën atë tuja. Nga sultani do të kebë dhëtë mi dukate, aj që vretë Skanderbeun. Eja në vetë e gjeqë, mos në fyej. Telja e keqë nuk e prishkope. Më falë, Teodor, i konakun tam, unë jam veçmik. Por unë nuk mund të rrim rrët një të reze me njështë pabisë. Që shesin tërgë nëjërin e Shqipnis. Po, po, kje shumë të drejtë, vetëm sërë me nëjë... Po, së shtetë sa moza, nga përshkojmë, nga përdanim nga Lidhja! Mëj tjesë ju se mos movet, që po doni sët me korë! Ti
s'ka më ullu. Lek Zakaria dhe shpirt, tok të tia Venediku i pushtoj. Ata po degin vleshta tona, grabisim fshatet. Gjaksor dhe kain, malkim, malkim dhe turp. Venediku shtrin dur të i dasht në grabitin e godam, nërsa na këtu luftoj. Gërë! Të luftoj ma dhe kundër Venedikut, në shpeto o zot. Unë kërkova një miqësit mirë, kurse ata kërkojnë luft. Let filloj, pro lufta! Më 1428, pas i theu Venedikasit, afër Shkodrës, Skënderbeu drejtoj ushtrin për të bashkuar me hungarezët dhe polonezët. Rruga kalonte përmes maleve të Serbisë. Të dërguarit e Skënderbeu të mbritën tek mbreti i Serbisë, Brankovici. Ata e turqve varet me Bizantin. Macedonia dhe Bulgaria janë ndru në tokë turke. Në qofë se ne nuk raditemi kra për kra, atëre do të zhduket dhe Serbia. Prandaj Gjergj Kastrioti, në emën të lidhjes princave shqiptar, të ftojmë për të bashku kundër turqve. Gjergj Kastrioti, në ftojmë që mos të maj sot lidhje miqësime Osman të fuqishëm dhe të shkoj me barit e maleve të Shqipëris? I ke miqësi me qenin e tërbun! E si mund gudzosh ti, klysh, bariu, ti thush të fjalë, krajit Shqipëris? Unë mund edhe të avraspor, unë jam i mshirë. Dere një ashtë. Na vetëm të i tërmojmë turqit! E atëherë askus dhe t'ja për shpëndim për kokën tamë. Na leni vetëm. Se të ndzehemi kotë, ne këtu jemi vetëm dhe mund të flasim si miqë, të gjithë e njohin të rimërin tëme. Ti ke luftuar si Luan Balikan, ti i pari më rinën mënët e Shkodrës, por gjithë lavdrin të ka rëmbytë ndërbëllë. Me i keqë qenë këti se aj? Jo. Jo, Gjergji, ti duhet jesh mëreti Shqipërisë. Ti thonë se ke lenë Turqi. Oh, Shqipëri duhet sunoj një njeri besnik i sultanit. Sultani ka vera pa fajtimat. Aje bëri këte me kërkes në Skënderbeu. I gënjen! Te e din të gjithë përveç teje. Skënderbeu nuk dështin danë të tokët me dëvlezër. Në qovë se nesër ati dhe t'i lejnë djallë, haj s'ka gru! Që më zvallaj ka premtuar që t'ma smartohet kur? Arani t'i ka vajzë. Donika? O, e di, ajo është e bukur dhe ty të pëlqenë. Veq ma pare dhe doj Gjergjit. Dhe ti dhe t'besh dadoj trashëgimtarit Kastriotve. Që kajtë dhe të qeshin nërmale me ty?
Menoni për këte. Po, menoni për këte. Tralltia e Brankovicit pengoi ushtrin shqiptare të bashkohet me aleatët. Sultan Murati u vërsul me gjithë ushtrin turke kundër Shqipërisë që nuk deshte në nështrohi. Shpejtoni! Shpejtoni në shtjerë! Uqë në zahedo! Turki po vijë! Shpejtoni! Berati! Berati pushtuen nga Turqit! Buri mu vra, unika, Turqit po bëjnë gostin Beratirq! M'fal mamit që t'prisha lëmë tonin me palin. Turq! Kuda Turq? Në përndim të djelit ata do t'jem para dyerve t'kruj zderq! Ti na gëzove, ti prune këtu sot lajmet mira. Në bam me dit pra, se s'ka kohë duhet sulmojnë, por ti, lehen misht, me mri dirin zemë të qypni zjerët. Nas po t'marrën veshma. 30,000 ushtari ishin dikur, e ta shpra krejt ushtria po lëshohet në sulm. Koka ashtë, pare pran krujz, ishtin petrel. Si shumë gjate ka shtatin, por se na jashkurtojnë. Për shumë muaj rjesht, duke pësor humbje të mëdha, Osmanët sulmonin krujen kalan kryesore të Shqipërisë. Skënderbeu, duke ruajtur ushtrin, qëndronte në male, dëmtonte kampin turk, priste rrugët, kapte karvanet. Po ti gjallësh, duke se për këtyr të njëpë. O shpatën që ti më patë e falë. A e më banë menë? A e më banë menë? Gjini! Sot më takoj mu me të prudhurat. Një turk që ashtë pasha, dhe mi ti vetë sultanit. Ti ke pru një pasha turk? Aha, morë për eranë që ashtë. Plak a për eranë. Gjithë rrugës ka qitë shqenëma. Hajtë! Dil të si. Laonikus, shtatë herë me rallë kanë arë këtu Turqit, edhe kanë njitë me Turq. Qka shkrove ti o plak në ditarin tamë? Ti heshtë,
Të thotë se humjet ti i përshkrove, jo si humje, por si fitore t'la. Jo është histori e gnjeftër. Ti ke thonë se popullë jashtë të rëbë i fatit, kurse unë po thëmë, se fatin e vetë a i vetë e banë, pra ashtë i vabdekshën. Gëzohesh më kohëtë, se vetë koha fletë, fletë. Sa është koha që velos, populli, shiko! Qaja, shpejt branokon ti filloj kurtët! Sjarë! Sjarë të rëmanje! Hapi i dyrë! Ma ishte së krujës, na vetë të të pjerë qejve turqë! Na të të bëjmë që ato të futen në shtelë dhe këtu të të shtypim si kokrat e grurin të nëkurë! Ne që turqëve! Sjarë! Thank you.
Njëher, me nuk rrim. O atë një qanë më lekni. O rrna u të tash jam të lodhën. O atë një këto njëri qenë të si patë. Vecë më len. Ti vecën e disa javë më len. Jo. Ti pe gjithë të gjonë. Tash për ati mund është më këthuj për shtrinë. Fill pas dështimit të rrethimit të krujës vdiq Sultan Murati. I biri Sultan Mehmeti, më 1453, pushtoi Konstantinopolin. Bizanti ra, or Shqipëria vazhdon të luftën heroike dhe popujt e Europës ndiqnin plot shpres luftën e saj. Zotit krujës, djerç kastriotit, quitur Skënderbej. Lauton, plavdishe. Laut, u shqen ka ba me mu pare tis. Francesco Sforza, Kunti Milanit. Milanit na jemi drejtu për min. A i thuron nga zemra martesin me vajzën Arianiti. I pas ka ra shumë dhonë nërmën. Gjithë principatat e Italis shpresojnë vetëm ty. Mund duen ushtar, dhe jo shpresa. Mund t'ju nimoni me gzim, për ne është detyr. Por ne s'kemi flot, jemi larg nga vendi ytë. Lajmë këshillon që t'luftoj burnisht krejti vetëm. Kush është më? Mretit fuqishëm e të shumderuem Shqipnis. Sa ma pak mima, aq ma të shumë titujt. Êshtë Donika. Ti s'ke si ti një moshë gjergjë, me të është Dafina. Aja duhet dëroj gjitha mundimet vetëm për t'i dhanë jetë misim. Por gruja linë mas një kohet caktume. E atë dhe i. Kur do t'bahet i lirë e me qëmunim? Doni! Doni! Shiko! Në borë për sëri presin kavalerët, ata vinë qdo ditë nga vendet e huja të Gjergjy. Kavalerët të Napolit janë të gëzuar që shohin sot Shqiprin. Këtu në Shqipri u shpartaluan Turqit. E ti menoje se Turqit janë pathyshem. Kështu me ndonin të gjithë në perëndim. Ju e dini frika, hata janë i nara, kur u pushtua Bizantia. Po, sa vjet jeni? 50 luftetar. Dhe dhe një herë kaq, njerët si dhe armë rëthimi që po vijnë shpejt. Edhe qëti sot mbranë,
krishterimin ton të shajtë të lartë nga pafet. Një qin luftar. E mu mduhen dhe një qin herë kaq. Mirë, të falënderoj. Gjeq! Gjeq! Donika të ka lindur djalë! Ha, që ashtu? E a shpejt e shikon njerë të që djali bashëm! Shigimtarit kastriotve, që kejt dhe të qeshen nërmale me ty. Ta shtina, gjeni tre kastriota, amza! Prune një ushtritë të tamë. Mund ta marrin djalin më sysh. Mos ke frikë, ta finë, mos ke frikë. Ti se shpre diqka, amza? Jo, asgja. Unë do të pi për shnetin e ti. Plot një gotë. Në ramberat. Drahti! Si pas te, ta duhet t'jen ngritur nga varët. Shikoj! Un Hamza Kastrioti, po ju noj që han, i dorëzoni në qas. Ju falë Sultan Mehmeti, dhe mund të këtheni në për shtëpia. Jetas na duhet qa, pa mërë. Ti e trahtove atë dheun, e qen i turqve, dhe kje trahtorit, roft e qop, Skanderbeu! Skanderbeu! Gjergj, mlodha me kujdes këtu liqët e malësorve të lirë, merë. Të falem nësle, do të vinë koha që këto liqët do të quhen kanuni lek dugazinit. Venit duhet të ketë liqët për bashkëta. Oh,
Cum aș știu? Po ata, po n-gor minurie. Turcit n-berat. Marșița këtoj sulmin e fundit. Dhe në mbramje, erdi pa pritur Balabani, bashk me 30.000. Ata në ram prapa shpine. Kur shua ka dhe turqve shtigjet? Amzaj. Ah! Puso! Puso, nuk du! Nuk du të mërvesht! Mos val bir, ytat! Ror? Hamza, Hamza, ti ke qenë i vogël fëmijë kur unë t'kam majtë në prehen, unë t'kam mësu si mahet shpata. Danush! Tu thush luftarve, rëbë mos t'majnë kurrë ma. Turqit na mytën. Marashin, gjakun e ti se i cili dhe ta paguj me kot. Hamza, Hamza, po pse ti e bone këte? Shpirti ju të razue, ku t'y gjesht leu djali. Po që pengoja të fminja, ati do t'i me zvani t'a shëgim. Dhe jo Hamzajt. Unë jam i vorfen. Gjithë shka unë dojlon djalit, ashtu rejtja ku ndaj turqve. Doktë dhe njerëzit nuk më përkasin mu, por Shqipnis. E për të shkapëra me kishë të zili. Po që mungon të Hamzajt, dhu? Froni. Ku i mune mund tash, ti kem bes. U këtë tip po na fynë kështu gjerëqë. Na duhet me nohemi jo të ndzehin, Hamzaj ashtë inak. A i njef marët e Shqipnis, jo ma kej se na. Pra ndërë do t'vi me ushtrinë e sultanit. Tur dhe noj! Hamzaj ishte i sigurt përfitore. A i arriti deri në Bregdet pa ndeshur asnjë rezistencë. Republika jo në Shenmarkut është gati që të ashtit lirët me ty. Sepse ne duam që si përherë karavanet tona të bje nësë për mes Shqipëris. Pa bo, këtë të rejtë dhe t'ja ja. Jam sëndimtarën këtë vend me emnin e sultanit. Dhe nuk duo prishtë të fnej me lëkurat të lidhe.
të binëra në dheut gjithë njësi Skanderbeu. Karavani yrë me lëratat e Venedikut që në tash durës. Gotat arta për tryzën tënde si dhe verë Venediku. Lakrima Kristi. Lotët e Krishtit. Dhe si gjithmon vazhdon të ishtësh, po më thuj të shkret njerë një fjallë. Plogët mos se njërë më miqë, po kur të shikoj ty, më duket vetja ende e ri, dhe sajrë kam parë në andër. Ja, narim në mes një pushet blerume, ambull t'im lom kam banë e fshatit, dhe ti më pose. Atere unë zgjosha. Inglinin kuajt, ushtarët ngrieshin, kurse ti, ti ishe gjithmon pran meje. Sot, ne do të shpartalojmë turqit dhe amëzon, më ku e qoftë kujim. E nesër, do t'je këtë robetekur ta, dhe do t'jim përsëri gru. Mamic. Thank you.
Në vetëm e tele. Kam pasën smirë, kam pasën frikë dhe t'kam urejton! Une kam pritun këtë ditë dhe huma! Unë nuk du më shrirë për ideje! Hajtë pra, më tha! Zete 5 vjet vazhdoi lufta heroike e popullit shqiptar. Dyher Sultan Mehmeti qëndroi me gjithë ushtrinë e vet përpara mureve të Krujës dhe të dy herët u kthye me turp.
Në pranverën e vitit 1468, turqit erdhën përsëri. Skënderbeu i smur priste lajme nga fusha e betejës së largët. Qfar ditë e shtot? Jo. Jo? Sot plot 17 vjet? Prit pak sapit, e s'jallë nërmën dhe. Për para 17 vjetësh. Batën dërë mu më ratin kru? Jo. Dikur unë kam pas kujtes shumë të mirë. Ashtë ditë, ashtë gatërimit me metit. Jo, Gjerg, jo. Sot umbushëm plot 17 vjet që nimi martuar. A, po, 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 po. Kjo dit m'ka dal fare nga menja sepse, para kësaj dit dhe masaj, gjdo pranverë vinin me ushtri turqit. Dhe sa herë ti pajtoje princat që grimeshin kurunësishe dhe mledhëshe bukë për eshtri. Unë të falem nërës. Jetë shtirë ke kalu, do nikë. Jo, Gjergj. Ti dhe Shqipëria jini të pandarë në zemrën tim. Dhe me qovë se duar të mjetë dobë të atë ndimuan, do të thot që atë ndimuan atë dhe unë. Kjo është mburrja dhe lumturia ime, Gjergj. Vjen nga Venedik. Kalajmë nga Tanushi? Jo. Ti pse erdhe? Zonje, burri juaj do të pijë një tri pika nga kë i laqerrall. O, signora! Pije! Plaket dhe i dhoni. Plaket! Gjergj, mosu bëj keq. Pije. Shikoj e pak këtë budova të rasha luplek. Aj, ngob gjithnimi ilaqe dhe rëvate për tirë lidhjen. E nuk ka shumë ko që niste njerës për të ndra. Senati Venedikut turon nga zemra jetë gjarë. Ta mërmenja, tash Venediku kujdeset për mu. Sepse aja shveti të të rumë të luftoj me Osmanit. Turqit i kanë futën me dorë ishu që dikuri i përkis në Republikës. Dhe një dita një tjetër do t'ju vinë miq në Itali. Ti ke porositur armë dhe topa kështjellash. Ata janë ngarkuar ndër anije dhe shpejt do t'arrin, patjet. Kësaj herë, me gjithmend besoj. S'mund të eqet ma me drëdhina e dinakri. Por, me të vërtetaj, ashtë të retën mjaftë, por në verje kam si ma parë.
djergj, ta nushit të tërgon flamujt, turqit u cyen! Firmi. Dvi këtu. I shikua plak në herë atë për cilin këmën. Ja, vej se aj, është këto. Ja, ku Njetën kang je po aji, po të falimdere e spravo djerëq. Do të tregoj njerëzve se unë të pash. Gjergj, pse e bane këte? Moshta, ky, leun, si jemi një? Si moshta, populli, dhe ne, si jemi një? Le pët vdesun e ti e pali e ti, të droj popull. A i parab dhe për leshet më anmisht, e do të fidoj. Do të thot kush më të flasë, se jam i dëpë. Dhe se duhur të minja, sot nuk mund të amajnë sfaten. Gjithmonë do të thonë, se ka alim ka pëqen bush e dit, dhe shpata ime, qanë, malet, në dyjë.